Kapi. Tash i kom 150 copa dhi, i kom edhe edhe nja 100 këtu jonë. Në fshatin përgjithësi janë lidhur shumë, po, me klubin. Po, 7 kg djath, prej djathit të na jesin 20-30 litra hirë. Po sivjet, besoj që nja 100 shes, si kum shit nja 30 deri tash, po. Shumë njerëzit për qumësht dhijeve, djath e produkte të dhijës, edhe fillova. Do më thonë për mi 300, 300, po, po, për mi 300 krerë. Po, prodhojmë djath, hirë, qumësht, kush don, 10 euro, sivjet 12. Veç a ki që s'kom që një muj ditë, ja kom nis, s'kom as një kilogram, çdo ditë. Kur shumë porosit deri në Gilan, Prishtinë, çdo tonën zakonisht shkoj Po, i shpërnda. Stinës dimnit, rregullisht na i lëshojna. E ja prej, ja bëj hazër, veç më porosit. Për momentin jam ka 100 euro tu, shit janë 17 kila deri 20, që aty pari. A je lahi që tu? Po, që shofën. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Gosht edhe jena taku me bacin Mentor. Mentor. Kastrati, Emrin po. matërisë së djemve, a? Po, po, po. Kush ta kalon këtë emër bacin Mentor? Për para, be, ku me ditë, ku është, Aktiv. besoj që një motër e jemja. Kalon Ja pas ke po Ja ka ajrin, pa, ta kalon pa, pa, emrin e pa, mirë. pa. Çfarë gjenerate je? 68. Do emra të vjetër jena mësu mi një gjeneratës tonë dhe Mentor. E, po, sha me bo. Hajde baci Mentor i shoh mi dhit, që sa i ke marrë, që sa po mirësh me këtë punë, Unë i ku marrë këto që 6 vite. që 6 vite. Po, Ka ta mor menja mi anis më marrë me këtë farë punë. Për para kena pas na rregullisht jena marrë me blektori, kena pas dhen ma shumë, edhe baba jem u marrë ma shumë me dhen, masi vdiq baba, pi 2002-ës kena fillu të na me lopë, zakonisht për shkak që s'kishke kush me rujt ma shumë, lopë të lësheshmi ma vet, edhe mas një kohë e pash që ka janë të interesum njerëzit për qumësht dhijeve, djath e produkte të dhijës, edhe fillova njëherë ka 5-6, vitin e parë, të na 30 e... Tash sa i ki? Tash i kom 150 copa dhi, i kom edhe nja 100 këtu jonë, kryesore një 250 janë veç qëtu. Edhe në shpi i kom do ma të vegjel si kom lëshu. Sa i ki në shpi? I kom një 60. Do më thonë për mi 300, 300, po, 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 për mi po, 300 300, krerë. po. A pja vlen më marrë me këtë punë? Pja vlen, besoj që kush don më marrë, veç duhet me pas, mu koni vendosën, me pas pak përvoje, marak Normal. shumë edhe... Ja, pa marak zbahet kur gjë. Besoj që ja vlen. Me gjithë se tash ja vlen me çdo zanat, po të më thënë me çdo lami lektories, po ka interes tash, edhe besoj që ja vlen më marrë. Po si Mentor ti po punon me qumësht, a? Po, na zakonisht tash pi mujit prill, ja fillom ja dajmi edhat, në bramje, e mëngjes vetëm i mjelmi, që një muje ja kena fillu mi mjel, edhe prodhojmi djath, hirë, qumësht, kush don. Po ma edhe shumë për po, djath, po, a? Po, për djath, për djath. Sa po më rrini mrena Po tash qitë sezonën e verës, po tash- se kjo dimër i ma tash është nja thuj se heq. 40 litra që aty pari i mjelmi në dite, ka 7 kilogram djath, prej djathit të na jesin 20-30 litra hirë, e kështu Që aty pari? Po, që aty pari. Sa i ki për momentin që pi mjel? Po për momentin i mjel nja 50 copa, 60, se do janë shtu për herë të parë, ato kanë pak Qashtu, qumësht, po. edhe i kanë hedhat. Vetë hedhat, veç hedhat që i majnë, e do tjera i mjel ma shumë, janë ma të vjetra edhe kanë ma shumë qumësht edhe kryesore 6 kilogram, 7, djath në N'dite dite, po. Dalë. Po. Sa të shku kila djathit? Ta, për moment, së vjet, 3 vjet të këna shit ka 10 euro, sivjet 12. Kena... A po shitet? Po, veç a ki që s'kom që një muj ditë, ja kom nisë, s'kom as një kilogram, çdo ditë. A po vinë me marrë? Shumica vinë e marrin n'shpi, po une porositi, kur shumë porosit deri në Gilan, Prishtinë, çdo t'honën zakonisht shkoj po, i shpërndaj. Që me kry porosiat, edhe p'jav krym, perfekt. Rregullisht. Hajde i shofmi pak. Çfarë lloje ki këtu, bac cimentar? Këto janë Shumica ballkanike, po, dhitë kuqe ballkanike. Këto janë ma shumë kanë, ma pak kanë tomel, po janë ma pe lypin ma shumë, po, tomlin e dhijes kuqe e lypin ma shumë, se këto të alpinet kanë ma shumë, ka 5-6 litra i kanë tomel alpinet, amo nuk është po thonë që Nuk o i njëjtë. Po, nuk është i njëjtë. Këto alpine zakonisht mahen nëpër shtalla ma shumë, e nëpër se normal, një dhi mi qitë 5-6 litra tomel, s'është kualiteti sikur i 2 litrave dhe 1 litër e gjysë. Normal. Hop, hop, hop. Këta, apo alitën heq? Jo, këta i kom për Pa këta s'bën ja, ja, pa këta çdo dy ditë me usë mi pas këta, pa tjetër me të mungu në jedha, në i A ki egërsi, apo ka egërsira po, po, ka, po këta masi janë, s'ka kurrfar problemi, e vrejnë që si të afrohet diçka e një njerën edhe. Që u drejtun me një herë, a? Po, ka një në i qena, në i... Me herët kur kesh atje nalta i ma bëj ke hajde. Po ku mëre hajde ky, ma ki zonë pritën aty. Po, ja, janë normal, nuk ngucin njerëzit, mirë po për shkak, kur ta shofi njeri veç në figur pak edhe... Normal. Po cimentar në sa po qosh, a pilshon heqa, këto e lypin me qashta? Na zakonisht qomi në 7, në gjysë në 7, mëngjes, i pim kafe, shkoj, do i këshyri, do edhe të vegjël, do a kanë thitha, qysh janë tek, edhe filloj mi mjel, tana masi ti mjel. Herët me rëndësi po qosh, a? Po, në 7. A pilshon për dit? Po, çdo dit, çdo dit, edhe ndash me dit, edhe gjatë stinës dimnit, rregullisht na ilshojna. A ka pas borë kënej heq? Jo, pak, pak, po edhe me pas, po. S'është problem, ilshojmë se kanë nevoj m'ilshu. Këto se kanë gajle as jo, borë, jo, se kanë gajle, bile e hajnë të në ushqimin ma mirë në shpi, kur t'i kthejmi, kështu që s'kanë kurrfar problemi për... Me lopë mos po mirësh, ha? Jo, me lopë. Me dy parë problem, ha? Ja, edhe vetëm me dhi. Me kam po kujdesesh për këto, këshere, po, këshere. I gjëzoj shpjojnë degat që në që në kam, këshere? Po. A këto ma shumë me pemë ushqehen, a? Po, këto rregullisht, kështu disa, sa më konë, ai bari i madh këto nuk hajnë bari, vetëm gjethe ma shumë. Që kjo, këshere që kjo sa mirë, kuka? Çfarë o kjo, kjo kombinim, pa Po, kombinim. Cjapa, a ki heq? Cjapa. Cjap janë një 5, qaj me brina, janë edhe një 4 shyta, qërët, ja që atje. Qërë thot mirë. A po ti don? A po kalon mirë? Po mirë, mirë. Pa ta desh edhe këtë punë se me pa, normal ti, në qofë se s'je marak, po rregullisht na kena pa, e kena si tradit, në qofë se s'je marak, s'mund mi majt, se ti mund me majt një vjetë, dyje, ama... Me zor s'shkon. Ja, me zor nuk shkon. Me kom po kujdesesh ti me djemë? Po nimojmë vëllaj djemt, po ma shumë vetë, po edhe këta me pas në i punë, me pas... Kur të nevojë. Po, kur ka nevojë, s'ka problem, nimojnë rregullisht, më zavensojnë. Perfekt. Qurrelin venin e mirë aty. Po, që aty i tilshon, ka ujë, e kemi edhe një farë mrizi atje nalt, kom, po sot lakt, shi, ma vonë të na, muj me dal atje nalt. Dhe a ki qef me rrit numrin? A që tu e ki atë limitin që... Po, për momentin nuk kom edhe ven ma shumë, 150 copa, boll, po kom ven nashta edhe për 200 tjera. Mirë po kur po shtohen, këto duhet ka njerë mi nda pak, i bojnë ka 2, ka 3, ka... Edhe tash duhet mi nda, s'kom ven mjaftu shumë. Qëta edhat e ria do mi shit a mi majt kejt mirë? Ja, ja kom fillu veç mi shit, do femna i nali për do thonë i zgjedh që janë Që e sheh që janë të mira, po. Që janë të mira, që i kanë nonën për shembull të mirë, që tash i thojnë na për domazllok, që po. janë domazllok i mirë, edhe i nalmi, rregullisht, tana ato ma të vjetra i, i hjekmi, se, se edhe, edhe për mi 7 vjetë edhe subvencione s'un merr. Jo, po, si ti bojnë 7 vjetë, do më thënë duhet mi hjek, para se mi bo 7 vjetë, mi shita, po mi asi. A po ja nimojnë me subvencione eq? Po na nimojnë. Komuna po, Kamenicës? Po, jo, qeveria, po, me subvencione, po, 30 euro i kena për... Për kokë, Për kokë, po, po, në vit. E, komuna, në komunë do më thënë i dorëzojmi ato aplikacionin, po, e tana qeveria, që ashtu e ka për dhen, dhi, 30 euro për e kështu qerat me radhë. Sa, sa edha do mi shit si vjet? Po si vjet, besoj që një 100 shes, si kum shit një 30 deri tash, po. Dhe një 100 ma shumë si Po, po, 100, 100, të në një 3-40 i hjek të vjetra. I Ka sa po shkojnë? Po 6 euro po shkojnë me kilo, kështu do më thënë gjallë. Edhe? Pa, edhe, të në unë e bojnë porosien, javë prej, javë... A ti edhe i prej në Po, i prej, i prej, se gjallë kërkush si merë në kerr, se shtin kërkush që edhe m'ja falë. E ja prej, ja bëj hazër, veç më porosit. Perfekt. Po. Këshyrë që një të interesum, një mish të edhit me hongër, e thërë një batë mentare edhe veç po, vini. Po, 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 Bile edhe pjazdiga kjo, kur ta bje djathin, ta bje edhe ja, edhe. Edhe edhin, edhe, edhe javë që i terin në furrë në Kamenicë. Edhe t'pjekt, a? Rregullisht e porositin edhe, qështu që i ka në ja hengë në i dishka. S'ka problem. Dhe në sa po shkojnë e jo, sa kila i bënaj? Po, për momentin jam ka 100 euro tu shit, janë 17 kila deri 20, që aty pari. Po të në teri vitit të ri, po, shumë të mirë, shumë të mirë. Teri vitit të ri, deri 150 euro, se ta në shtojnë kila. Po, rritën po. Po, rritën pak. Qëri edhe, qëri, në mu ishmi me zonë një që të. A mu e kapi, a mik? Ja, ik, ik, po provoje. Kapi. Qëri, shumë të mirë. Për me zonë. E kjo e bardha? Po ku me dit ka dalë. Ka dalë që që kjo e bardhë, dy bile janë. Një e bardhë ka dalë. Dele sa copa i ki? Dele i kom një 12. Për qef, a? Po veç i kom vitin e kalum, i kom ndrruve njonin me dhi, edhe më kanë met, tash i kom dhe që ato dele. Perfekt. Tani i kone kjo goshti, da? Po, po. Që tu e patëm planin me xhiru, po ato dhit nuk ngojnë, o bu. ja, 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 ja. E patëm këtu edhe ma mirë nashta ish dalë, po... I kem video, na i ka, na i ka po, qu po. Mërgimi. Po. E kjo? Kalaja? Kjo është kalaja. Kur u bon kjo? Kjo u bo mas luftës, vend takimi i UÇK-jës, edhe që të domethënë janë taku, thuhet që janë taku UÇK-ja e kësaj i kanë pa e kësaj zonës, edhe tana e kena kanë ndërtu një si kala. E kjo farë mullini u konë? Kjo është mullini, janë dy mulli këtu, dy familje domethënë. Mos punojnë këta? Familja Biçku edhe Edhe Ameta, jo, jo, punojnë që shjo që pak ma heret ke... A po, a? Pak ma heret ke tu blu. Alo punojnë këta? Po, po, mujna me shku me këshyrë. Tash e këshyrë. Këtu qurreli. A je lahi që tu? Po, që shjo, për, për para u kone edhe brana në më teper, domethënë mush me plot, po tash u mush me, me dhe. E u konë fell ka 4-5 metra, e tash qurreli këtu lami. Këshërë, që shboj ka uji, mikrofonat. Gjatë verës, vinë njerëz, qesin flija, qesin, pushojnë. Këshërë fardan. Po. A kjo ujë dajmë që shto, a? Dajmë, vetëm tash, tash domethonë që 2-3 vjetë që po manë thatësin gusht që atëre në të rikë, pakohet. Po, ama mu nalë s'nalet. Ja, mu nalë S'nalet. E pi kajt vjen ky? Ky vjen pi Kufinit, atje pi, pi, po, pi Gjyrishevcit. Shahi A ja keni ndreq me ardhë këtu, a? Po, të na e ka, vjen gjysa në tonë, dhe vjen në turni një pjesë, të më pas të Perfekt, qarë e pak po. Loçka. Këtu kanë qitë flija, kanë... Këtu verës s'u zë ven. Këtu verës, po, dalin njerëz, vinë pi qyteteve, pi shajon të Hogoshtit, apo të gjitha katuneve, dhe... Qënë mullinin, cili o ky? Mullini i Ametit quhet, amo dy lagje, që ky mas punon, ma pak, ai tjetri është... Cili është ai tjetri? Që ky në këtë onë. A dy janë këtu? Dy janë, po, po, dy dhoma. E po. të dytë janë të Ametit, a? Jo, jo, Ameti edhe Biçku. E këta bashkë i kanë maru në gjithë qështu, po, a? Po, po, qashtu i kanë pas. Po, po, që është i parzit këtë të punu një unë, të blu. Këshër. Ja, po, që është këtu. Ujë sa dush. Po, ujë sa dush. Për ujë s'hekin. Po. A po blujnë hala, a? Po, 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 thash që milli shakamet bile. Këta blujnë për qef këtu? Po, për qef, për me hongër. Po, se kështu po. s'ka më që vjen dikush me blu te mullini. Po vetë sa mos mu prish, po. me rujt. Sa vjet i kanë bo këta, dhe na përsish? Unë e majnë men... Pe që manë men ti janë këta, a? Po, u konë dhe më thënë, ma që atje, edhe të na u tërhjek për shkak vadës këtu ma po. afer, e kanë vnu, e kanë maru kështu. Këta janë kënej pari? Po, po. A, a edhe këta e kanë lëshu Ogoshtin? Jo, jo, këtu pari janë, po bash kushdo nuk din me, me, me blu, se duhet pak një farë zanati, duhet me, me u kujdis pak e me matrashe, ma i me që apo di unë që duhet edhe... Me ditë dhe i këshmi po, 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 ka një. Perfekt. Kryesore me funksionu, funksionon shumë mirë. Kjo pema? Kjo plepi. Këshërë sa ma. Kanë për hije këtu për. Kejtë që përna shini që doni me kalu mirë, hajde në Qurrel në Gosht, mullinin e keni si ngucë kërkush, ja, ujin po, mula po, Dhe që dhe flijat me avqitë po, me, me blu, muni me blu, po, bile që doni, kallamojt muni me qitë. Para se me ardhë dhe thirrni bacin Mentor jav pjek një herë, po. veç vini e hani drejt të të S'ka problem. Baci Mentor, a kanë mejt veç njerëz në Gosht? Po... A ka gjallni? Ka, ka, do më thonë, si çdo katun, mirë po, më shtunën në dilën, se Ogoshti ka 500 shpi, 500 shpi. Po, gjysa gati janë jashtë. Shtunën, Sa janë këtu? Një 250, sigurisht. Banojnë, po, banojnë. Po, ata që banojnë, ka 3-4 vetë, 4-5, 2-3 vetë, qështu, në shtunën në dilën po, në shtunën në dilën vinë, edhe pi Gjilanit, Prishtinës, kush janë që jetojnë jashtë Ogoshtit. Amo, 250 shpi, po, mirë, po, po, në krahasim me do fshatra që që janë thokë, si, po, mirë, mirë. Qato, qato kafiqe, qato po, lokale, që janë punojnë, pak bohet ma gjallni, të na dhe klubi, Klubi është për shkak të futbollit, vinë edhe në shtunën, dilën njerëzit e fëmijën, kur të lujnë, i kanë ndërtu që të stadion. Jo, po mirë një këtë me klubin e futbollit, Po, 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 na intereson edhe neve shumë, se, se çdo... Me djemt, a? Po, po du më thënë, në fshatin përgjithësi janë të lidhur shumë po, me po, klubin. Po, po, me klubin. Sa vjet i ka bo Kika si klubi po, futbollit? Po, 50 vjetorin vitin e kalum, E festu, kena festu, 74 të në u formu. Për ndryshe Kika ka një për stadiumeve ma interesante në po, Kosovë, po, po, pak ishin të e gry. Po, ashtu ke sintetikin e kanë gry, e tash e kanë fillu me bari natural. Edhe tash, po, tjetërin poshtë, poshtë. Për kur po thuhet më kryaj? Po, vitin e ardhshëm besoj që... Komuna ka investuar? Jo, qeveria. Qeveria. Po, po, po. Hajde, tash po vojshim me dy fusha. Po, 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 kismet. A i ke pa ato fotografit? Zhveshtoren veç gati e kanë kry një pjesë, edhe të na fillojnë drenazhimet edhe shkallët e kejta. A ki naj rol ti ka klubi? A jo, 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 veç jam interesu, jam kom për pa, po tash s'po kom kohë dhe fëmija mirën ma shumë. Djali. Djali mirët, ma shumë, po, po, është ndihmës trener i klubit, ka dhe shkollën e futbollit. A po ka nxënësa në shkollë të futbollit? Po ka, ka pi këtë rrethin 4-5 fshatra që janë 7 me kombi ban, po. rregullisht. Vin. Kur të ushtrojmë, pa, shkoni. Perfekt. Kështu. Na bac simentar të falenderojmë shumë. Zoti t'rujt. Inshallah shihem për të mirë edhe Kikën e shohim në Super League, në Ligë Parë sivjet mirë jeni stabil. Faleminderit shumë, shumë inshallah, inshallah. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.